Nizet vjet djali ka punon zritë për ta ndërtu këtë shtëpi. Kerin 20.000 frank ja kanë thënë që apo ngjallë kujt dish tan. Ja kanë thënë që aty kanë kerin. E kanë thënë. Edhe kanë ndërtu këtë shtëpi. Për çfarë kemi ndërtu? Po se jo më mirë kemi ndërtu. Që shumë më plane me këtë punë. Po më nxjemi që dorë me këta të mira të kemi bos. Po ona sjelltas kur e pash unë këtu në shkatrumë një shkatrumë vetëm një më ka pështu mua se ku i kam pa fëmijë se i kam gjallë. Ka hek. Ati më ka hek e keqe. Sebep që e bësha men, më së përkëma një fëmi, gjallë, shka më dohet shpija, shka më dohet kërkushja, së pasën një asë kërkushja, së më dohet heqë fare. Asë që më ne kësha, me paspo onërën i shashmen, që i ka ndodhë kështu, jose që që shpeshin i vetë jo. Qa që është puna që së mund të përkujtojmë këtë puna, këtë njëjarë së mund të përkujtojmë. Ku që i ka fojtë? Nuk di ku që i ka fojtë. Qeveria do të me di këtë punë. E mi di këtë punë, nësë di më kërgjën. Pse më artë e të kjo, ja. Ka mund më shkatërimi manë kështu më të bo. Nuk di që manena, nuk di që shkata manena. Shko kërkushve kërkushve po, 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 kërkush